嗯。Mm hmm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillahi rabbil alemin Wassalatu wassalamu ala nabijina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Të gjitha falenderime tona i janë për Allahun fë Atë falenderojmë, ndihmë dhe falje prej ti kërkojmë Dëshmojmë se askush përvesti nuk meriton lutit dhe adhurime tona Sikur që dëshmojmë se Muhammedi është të robi dhe i dërguar i ti i fundit. Të dashur lazër dhe motra, paqam mshira dhe begatit e Allahu të qofshin me ju kudo që jeni. Po takohemi sërish me lejen e Allahu të bareke o ta'ala me emisionin e 16 më mërad nga seria Motivimi për adhurim, në të cërin do të flasim për një temë e cila ka të bëj me moralin. Është fjala për turpin, për këtë që konsiderohet se si një lloj simbolike ose se si një lloj përmbledhje e fes. Do të mundohemi ashtu siç e kemi bër tradit edhe herëve të kaluara që një temë të ndajmë në dy pjesë. Në të parën sjellim para jush një koncept përgjithshëm se si duket fetarisht tema në mënyrë që më pas edhe ajo që konsiderot si bazë në, në këtë seri të ligjeratave, pra referimi thënje, thënjeve të të parve, si dhe motivimi në përmjet shembojve të tyre të na vjen më lehtë për të kuptuar. Pra duke patur një përshkrim teorik të qështjes në fjalë, mund të kuptojmë më lehtë se çfarë kanë thënë të parët tan se çfarë kanë synuar me me thënjet e tyre dhe mund ti uh, kuptojmë më, më drejt edhe sakrificat e tyre, edhe shembujt e tyre, edhe veprimet e tyre. Turpi në Islam është virtut. Është tipar i, i vyer, është tipar i çmuar është diçka që feja e lëvdon shumë dhe duke qenë se turpi mund të jetë edhe edhe e, dobësi, imazhi dobësi së, së njëriut, atër feja ka punuar që turpi të jetë vetëm në kuadrë të e, vertyteve ose në kuadrë të, të të tipareve të qëmura. Ne me lejnë Allahu Gjellu Ala, do të mundohemi që në këtë pjesë të partë të emisionit, të sjellim para jush një koncept të, të përgjithshëm për kitazi me atë se se feja e Sheh Turpin. Si edhe përmendëm, Turpi në Islam është simbolik. Është diçka që Islami identifikohet me të. Është një sfan, një amballazh i Islamit ka thën pejgamberi alayhi salatu wassalam in li kulli dinin khuluqa wa in khuluqa alislam alhaya me të vërtet çdo fe ka moralin e saj ndërsa morali i islamit është turpi të, të jesh i turpshëm në nën kupton të jesh besimtar i devotshëm të jesh musliman i sinqert, të jesh musliman besnik. Pra Islami ka si sinonim turpin moral Islam identifikohet më së shumti me e, turpin. Nga këto të ndëruar vëllazër, duke patur turpi këtë këtë pozit, atë ne vrem se e, në Islam ai është radhitur si diçka shumë me më pejgamberi alayhi salatu wassalam e llogarit në kuadër të pjesëve të besimit në një hadith që ndron se sa el imanu bid'un wa sab'un shu'ba imani ka uh, 70 të ca e, në një e, në një hadith tjetër ka ardhur se ka uh, 60 të ca e ca deg thot pejgamberi fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al adha an al tariq dega më e lartë është që të thuash la ilaha illa Allah ndërsa dega më e ult e besimit është që të largosh nga rruga uh, pengesën që i pengon njerëzit thot uh, wal haya'u shu'batun min al iman ndërsa turpi marja është pjesë e besimit. Pra, tek ne të dashur vëllezër dhe motra, të jesh i turpshëm nën kupton të kesh besimin e duhur, për shkak se turpi është pjesë e e besimit. Madje ajo që është shumë interesante se ju e dini se Islami ka një një shtrirje vertikale dhe një tjetër horizontale në këtë shtrirje vertikale Islami përfshin të gjithë profetet që nga Ademi alayhis salam e deri tek Muhammedi alayhis salam dhe është Muhammedi alayhis salam ai i cili na tregon se ë, Islami që ka përfshir të, të gjithë këta profet nga se gjithë kanë qenë dërguar prej Allahut xhëlal të gjithë kanë kumtuar fjalën e Allahut te bareke ve taala mund të kenë ndryshuar në ligje por në konceptet të bazë siç ka thënë besimi morale gjithsesi se nuk kanë ndryshuar nga këtë thot pejgamberi alayhi salatu wassalam in mimma adraka an-nasu min kalam an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma sha'a nga fjalët që kanë arritur njerëzit ti përcjellin brez pas breze nga profecia e parë është që nëse nuk turprohesh bëj çfarë të duash. Pra, nëse nuk ke turp, realisht ke humbur çdo gjë. Nga se ai që nuk ka turp, ai bën bën çfarë ti vjen për për dorë. Pra, është një porosi e përcjell ndër breza që të bëhemi të turpshëm, për shkak se të paturpshmit janë janë shkatarraç, janë rrugaç, janë njerëz problematik. Madje vetë ka qenë pejgamberi alayhi salatu wassalam i dërguar i un, ai i cili është dalluar prej të tjerëve për për turpin e, e tij të madh. Njëri nga sahabët Abu Said al-Khudri, e përshkruan pejgamberin alayhi salatu wassalam e thot kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashad haya'an ashad haya'an min al-udra fi khadriha pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qen uh, më i turpshëm se sa një e virgjër e cila ka hyrë në dhomën e saj ose në në natën e martesës së saj. Pra, ka qenë pejgamberi alayhi salatu wassalam i turpshëm, ka patur këtë moral të lartë, këtë moral fisnik dhe për ne si pasues të tij na mjafton që ta ta pasojmë atë. Në fe turpit i është kushtuar një rëndësi e veçantë. Disa prej dietarëve kanë thënë se fjala turp në në gjuhën në arabe është el haya. Kan thënë rrjedh për fjalën hayat, jetë dhe kanë dashur që ta bëjnë një lidhje ndërmjet këtij kuptimi ë xosor, kan thënë se turpi është i jetë për zemrën. Një zemër e cila nuk ka turp nuk mund të ketë jetë. Një zemër e cila nuk ka turp është zemër e vdekur. Pra, sikur kanë dashur të na thonë se një besimtar mund të jetë i mirë, mund të jetë i edukuar, mund të jetë produktiv vetëm atëherë kur ka turpin, nga se turpi sëndon me zemra e ti dhe kjo e bën atë të këti ndryshe, në qovë se zemra nuk ka këtë mbikëqyres, po thëmë kushtimisht, atëherë ajo nuk do të mund që të të të, të përmbahet të mirës të vërtetës dhe për pasoj mund që të ketë edhe edhe veprime të të këqija. Pejgamberi alayhis salatu wassalam na ka treguar se turpi është diçka që në sjell vetëm të mira, ka thënë el haya u la yati illa bi khair. Turpi nuk sjell tjetër vetëm se të mira pra një njeri i cili është i turpshëm me lejen Allahu Allahut te bareke ve Allahu do ta beqatoj do ta nderoj me me të mira në fe turpi ka ka një ndarje të përgjithshme ka turp i cili preferohet dhe turp tjetër i cili nuk preferohet ne vetëm aluduam në në fillim të ligjëratës se një turp i cili na privon për i gjërave, një turp i cili është i marrë dobësis, atë feja nuk e ka miratuar, nuk e ka aprovuar. Ne sam ne kemi uh, turp pozitiv, uh, turp uh, produktiv, ai i cili na bën neve të të bëjmë punë të të uh, mira. Për këtë shkak dietarët turpin e mirë, turpin e preferuar, e ka ndarë në disa në disa pjesë. Kan thënë duhet të kemi turp të prej Allahut te bareke وتعالى për shkak se Allahu ka thënë në Kur'an alam ya'lam ja bi an Allah yera. A nuk e dinë njeriu se Allahu e sheh? Pra fakti që Allahu te bareke وتعالى na shef, se çfar bëjmë, se çfar veprojmë, duhet të të jetë një, një një motiv për ne që të mos bëjmë gjërat të ndaluara, pra të turprohemi prej Allahut të bareke wa të alam. Pastaj kemi turp tjetër, turp nga me lajket. Me lajket në shëqërojnë në gjdove prim tonin, shkruajnë atë që, që bëjmë. Andaj duhet që në raport me me lajket, ne të jemi të turpshëm që të mos jemi në gjendje të pahishme, që të mos bëjmë veprime të pahishme, sepse uh, kjo uh, sigurisht se nuk do të ishte respekt për meleket thot uh, Allahu xhallahu ala wa inna aleikum la hafizin kiramen katibin ja alemune me të fa falun, ju keni me të cilët ju ruajnë njua, që shkruen vepra, vepra tuaja, punë tuaja, dhe që din atë që ju uh, bëni. Pra duhet që t'jemi të kujdeshëm nga se uh, një uh, mungese e më në falin një, një e veprave të cilat nuk janë të hishme, do të nënkuptan të edhe munges etike në raport me meleket Allahu të barëke o të ala. Pastaj kemi uh, lojnë tjetër të turpit e që është turpi nga njerëzit një prej sahabeve të pejgamberit alayhi salatu i quajtur me emrin Hudhayfa ka thënë la khaira fi man la yastahi min an-nas nuk ka hajër nuk ka të mirë në atë njerëz i cili nuk turprohet për njerëzve. Të ndërruar, ndëruar shpesh na ndodh neve që të hasim në njerëz të cilët thonë, po nëse Zotë e di se e unë e bëj këta, pse të mos e bëj edhe para para njerëzve. Pra i nuk kanë frikën për Allahut te bareke ve teala, por nuk kanë as turpin para para njerëzve dhe për pasoj janë të pamoralshëm, janë të paturpshëm, janë të e, të neveritshëm. Po kështu turp duhet të kemi edhe para vetes son, duhet të turprohemi në mënyrë që të mos bëjmë vepra të cilat pastaj kur dajmë tek Allahu te bareke ve taala do të na zbulohen dhe do të turpërohemi para të gjitha krijesave tjera. Ndërsa sa i përket turpit të kategorisë tjetër, turpit të refuzuar fetarisht, është turpi kur ai të privon prej një, një të mirë. Pra, është turpi që është i marrë dobësisë, dhe që tek të parët tanë, tek gjenratët e para, nuk ka figuruar jo rralë, madje kanë qenë motrat muslimane, ato që e kanë pyëtur pejgamberin Alehi Saratu Saran për punët e tyre, për gjerat me cilat shuhën gratë dhe nuk janë tërpruar përshkak se në fej nuk ka tërp. Për të mësuar fej nuk ka, nuk ka uh, Ne e, para se të bëjmë një pushim të shkurëtër, do të mundohemi që të përmendim disa prej gjërave të cilat në ndihmojnë që të jemi të turpshëm, të që t'a kultivojmë të parin ose edukatën e turpit. E para është që ne të ndëruar lëzër të vendosim që do të braktisim, do të largohemi prej gjithë gjëje e cila në e luftan turpin, pra do të braktisim shëqrinë, që që do të braktisim vendet, do të braktisim televizion, emisionet televizive, do të braktisim faqet e ndryshme, portalet e ndryshme që nxjisin për për punë të, të pahishme, në mënyrë që ta kultivojmë turpin. Pra do të vendosim që të largohemi një herë për jetëmon, pa i të këshijave dhe të irrituarave. ë e, e dyta Uh, duhet që të ledzojmë më shumë për, për turpin. Pra, duhet ta kuptojmë se turpi është edhe pjesë e besimit, si që përmendëm. Duhet ta kuptojmë se turpi është sinonimi i islamit, është sinonim uh, i, i moralit në, në islam. Uh, duhet pastaj uh, të shohim se të të janë dobite e turpit në, në botën tjetën, nga se lau të barek e otala, nuk ne i zbulën të metat tona, dhe në qofë se ne ruhemi, bëhemi të turpshëm, të atëherë ne do të jemi edhe besimtar të të devotshëm, të vazhdojmë me adhurim, të bëjmë adhurime, si dhe të zëm shoqëri të mirë, të cilat na përkujtojnë Allahum te bareke ve teala, të, të cilet na ndihmojnë që të kultivojmë të të mirat. Ne do të bëjmë një pushim të shkurtër këtu për të vazhduar më pas me lehen Allahu te bareke ve teala me të parët tan thënjet qëndrimet dhe shembuj prej tyre se si kanë qenë në raport me turpin çndrënimin e mm -hmm. Ja, ku këthujem sërisht të ndërruar vlazir dhe motra, për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit tonë. Do të mundohemi me lejnë Allah të bareke, o te ala, që të merremi me thënjet e të parve tanë, me qëndrimit e tyre dhe do të përmendim disa shembuj se si kanë qenë ata në raport me Turpinë. E kemi përmendur tash edhe disa herë se për të patur më më të qartë do të mundohemi të çojmë një kategorizim tematik të thënieve të tyre. Do të fillojmë me atë se si e kanë parë, si e kanë konceptuar, si e kanë perceptuar turpin. Ka thënë Junaidi, turpi është moral i cili të pengon nga haramet, nga mëkatet, si dhe të pengon të shkelesh të drejten e tjetërit. Pra, turpi ka e, këtë funksion të dy anshëm. shumë e para, të shtyn që të braktisë shumë pra është një loj funksioni brendë shumë, dhe e dyta është një funksion i ashtëm i cilit të bënd që në raport me tjiret, të mos bësh gjërat e paduhura, të mos shkelesh të drejtat e tyre, të mos kalosh kufijtë e lejuar në në raportet me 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 të tjerët. Ëh uh, turpi është ë uh, jo vetëm në gjërat e ndaluar, pra nuk duhet të kemi turp vetëm për të braktisur gjërat e ndaluara, por tek të parat që sigurisht kanë qenë shembuj të ndërvollosur turpi ka qenë një nivel edhe pak më më i lartë, ka qenë një, një, ngritje e, më e madhe shpirtërore, që ma djej ka bërë që nga turpi prej Allah të barek ala, asë në gjërat të mira të më shrohen. Ka thënë Muhammed ibn i Fadl, 20 vite nuk kam shikuar në dishë, që më pëlqente nga turpi për Allahu të barekë vëtë alam. Pra, nuk ka shikuar në gjëra të bukura të kësaj bote që nuk është e ndaluar. Nga se me këtë ka dashur që e, të jetë i turpshëm para Allahut te bareke ve taala në mënyrë që të shikoj nesër në begatit e xhenetit. Pra nuk ka dashur që janë shfaqur të turpshëm në çdo gjë, në mënyrë që asgjë të mos ketë ndikimin që ata ti mashtrojë se ti lajtes ose ti devijen nga nga rruga e, e drejtë. Turpi tek të këtë parët është llogaritur se dituri e vërtetë. Ka thënë Ibn Atau, dituria e madhe është frikë respekti dhe turpi. Në qofë se këto të dyja humbin, atër në zemër nuk mbetet asgjë e mirë. Në ruar vëzër, të këtë parët tanë, dituria ka patu një koncept të veçan. Nuk ka qenë ajo që njerëzit e kanë zënë për mendësh, ajo që njerëzit e kanë mësuar, por ajo që njerëzit e kanë praktikuar, ajo që njerëzit e kanë bërë dhe në këtë rast të ibnë ata u thotë se dituria e madhe është që ti të kesh hejbe, që të kesh frike respektik njërzit, së si të të kesh të tërpë, që je i tërpëshëm, në nënkupton se ti ke praktiku diturin fetare, se ti ke zbërthyër në jetën tënde, e ke jetësuar në, në traditën tënde, andaj ti të e prej atyre që diturin e kanë edhe, edhe e, vejpërë. Ndërsa, sa i përket të rëndësisë së, së turpit, Wahb ibn Munebih ka thënë, besimi është i zhveshurë. Besimi është i zhveshur. Roba e tij është devotshmëria, ndërsa stolia e besimit është turpi. Pra që besimi ynë të jetë i shëndosh, që të jetë i ruajtur, që të jetë i mirë produktiv, duhet që ta veshim. Besimi veshet me devotshmëri, ndërsa zbukurohet me turp kësaj është tek besimtarët e devotshëm. Hasani, Hasan al-Basri ka thënë turpe dhe ndere janë dy cilësi prej cilësive të hajrit dhe nuk ndodh të jenë tek njeriu e që të mos i rritet fama. Në qovë se e ke bërë për Allah në të barëke vë, vë të alëm. Në qovë se e angazhuar për hirtë Allah në të barëke vë të alëm. Në qovë se e ke turpin për Allah në gjëllë u alëm. Atëherë Allah do të bëjtë që me turp të do të fitosh jo vetë në botën tjetër, por edhe këtë botë pra edhe famën, edhe popularitetin, edhe autoritetin do të fitosh në këtë botë. Mujahidi në komend të ajetit Waliman khafa me kama e kush ja ka friken Allahot paracitjes për Allahot të barëk ala do të ke dy gjennete ka thënë kësisaj Kjo është njeriu i cili vetmohet me një ndales pastaj përkujton Allahun te bareka ve taala dhe e braktis atë. Pra, në çoftë se ke dëshirë që të fitosh dy xhenetet e Allahut te bareku te ala të fitosh pozit te madh te Allahu ne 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 xhenet ather ne shof se je i vetmuar dhe nuk të shohin njerëzit nuk të sheh as kusht tjetër për kujto se të sheh Allahu te bareku te ala për kujto se të sheh Allahu te bareku te ala dhe për këtë vepër nëse ti e braktisën katin Allahu xhellahu ala do t'i falë dy, dy gjennete. Pra, është një premtimi madhë, është një emir e madhë, të cilën besimtari mund të arri në qoftë se është i, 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 i torpë radiallahu anhu, turbin, turpin e konsideron të se si një robe cila mbron të besimtarin, ai që ka turpin, ai ka rrobën dhe ai që ka rrobën është i mbrojtur. Pra turpi na mbron prej tekçijave, na mbron prej të ligave, e mbron personalitetin ton prej prej njollosjes. Aisha radhiyallahu ala anha duke patur parasysh këtë gjë, ka thënë, turpi është kurora e virtyteve, është kurora e tipareve të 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 mira. Por në anën tjetër në qofë se ne nuk kemi turpin, atëherë kjo para që të dhe të parë të në gjithë sësi, se kanë folur dhe kanë diskutuar edhe, edhe këtë gjëmë. Omeri radiallahu anhu ka thënë, kujtë i paksohët turpi, i paksohët nderi, e kujtë i paksohët nderi, i vdes zemra. Në qofë se nuk ke turp, ne përmendëm në pjesën e parë, që dietarët kanë thënë se turpi është sikur jeta, është jetë për zemrën. Në qoftë se nuk ke turp, atëherë zemra të vdes. Dhe një zemër e vdekur është zemra që nuk e përkujton Allahun, është zemra që nuk e kupton të vërtetën, është zemra që nuk është e lidhur për ahiretën, është zemra që është e dhënë vetëm pas dynjas. Të parët tanë kanë lënë disa prej shembujve më interesant, më të mirë, më të përkryer për këtë azim me turpin dhe ne me lenë Allahu xhallahu ala do të përmendim disa prej tyre. Ka thënë Jarrahun, ka 40 vite që i kam braktisur më prej turpit për Allah të barëk e vëtë 20 vite është largua nga më nga se është turpruar prej Allah të barëk e vëtë Kur Aswad ibn Yazidit i kishte ardhur vdekja kishte çar. I than disa pse po çan apo friksohesh për vdekjes? Tha e përse të mos friksohem? Kush është më meritor se sa un sot për të çar? Pasha Allahun po të vihej me më mëshirë prej Allahut te bareke ve te alam do të më për, do të më pengonte turpi prej saj. Ë njeriu ndodhë që t'i a ja bëj njeriu një të ligë të vogël, të cilën ai edhe pse ia fal prap ndihen tur prej tij. E shehni në vrar vëllazër çfarë morali i lart, çfarë vedi e lart. Edhe pse ka fal Allahu te bareke ve teala, edhe pse e fal Allahu xhallahu ala, prap për shkak të gabimeve që i ka bër, është i topshëm për Allahu xhallahu ala për të shka kërrafet se Fudajl ibn Ejadi në Arafat, në kodrën e Arafatit, ku zbet mëshira Allahu Gjellu Ala, e kap të vetëm për mjekra dhe i thashte, mjerë për ty edhe nëse, edhe nëse je falur. Pra edhe nëse të janë falë më katët, duhet që të kesh tur prej Allahu të bareke o të ala. Kështu ka qenë puna të këtë parët tonë. Edhe nëse janë falë, ju ka ardhur tur nga se, ka ardhë në, në e, disa transmetime. Allahu Gjelle u Alam do ja fal njeri në mëkatet. Me gjithat ato figurojnë në listën e veprave. Dhe figurojnë në mënyrë që nesër të thuat njeri u ja Allahu të ka falur mëkatet. Po të mos të falë të mëkatet, atër do ishte prej të do të ishe prej të, të shkatëruarve. Pra uh, njeri u uh, vetëm besimtari dhe vatëshëm, vetëm faktis që figurojnë ato vepra e bën që të ndihet i turpshëm prej Allahut te bareke ua te alam ka thën muslim al hawlani ka 30 vite që un nuk kam bër diç prej të cilës turprohet njeriu subhanallahu 30 vite të plota ndërsa nuk e ka bër as edhe një veprim të vetëm për të cilët uh, mund të të turprosh. Është kujdesur uh, maksimalisht që turpin në raport me Allahun te bareku te ala ta pengoj nga kryerja ndonjë gjëje e cila është uh, e e dëmshme. Do doja të dashur vëllezër të përmend një rast shumë interesant të Ibn Sirinit. Ibn Sirini është uh, një prej dietarëve të njohur i cili uh, është një orë edhe për librin e ti e, komentimin e ëndrave. Ibn Serini ka qenë atë shumë i turpshëm, është ruajtur, e ka ruajtur shqishimin e ti, sa që thotë në qovë se mua edhe në gjumë, më ndodhë që në ëndrë të ashoh një femër, unë e uli shqishimin tim dhe nuk e shikoj ata. Allahu Gjellewala e ka ruajtur që ma dje edhe në gjumë, që edhe po të ashehte një, po të bëndë një gjëtë tilë, nuk do të merrej në pyetje nga Allahu xhallahu ala nga se njeriu në gjum nuk nuk merret në pyetje për gjërat të i shoh ose ose i bën. Megjithatë Allahu te bareke ve ala ka nderuar që as në gjum të mos shëh gjëra gjëra të këqija. Pra ka qenë turpshëm dhe Allahu xhallahu ala e ka e ka nderuar për të shkak disa kanë thënë se sikur mendja ime kur jam zgjut të ishte si kur mendja i kur, fle, kur flen, do të isha shumë shum, shum i knaqërë. Pra, kanë dashur njerëzit që të jenë në pozitën i bëni sirinit pak edhe kur ka qenë në, në, në gjumë, nga se ka qenë një pozitë vërtet të, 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 të lartë. Dhe për fund fare, të dashur vlezër, do të përmbyll me një shambull nga nëna e besimtarëve nga Aisha radiallahu ta'ala anha, gruja për jamirit a.s. dhe vajza e Ebu Bekrit, e cila thot kësisaj. Kur hyja në dhomën timen ku ishte i varosur burri im dhe baba im, pra ku ishën të varosur për jamirit a.s. dhe Ebu Bekri radiallahu anhu, e vishja një robë të thjesht nga se babai dhe dhe burri. Ë sepse ata ishim burri dhe baba ndërsa kur u varros me ta, edhe Omeri radiallahu anhu, nuk kam hyrë për vetë se me robat të shtrenguara, si shenjë turpi prej Omeri radiallahu anhu. Edhe të vdekur e kanë e, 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 e kanë respektuar. Pra, është radiallahu ta alana, është turpruar që ma dje, edhe në dhomën e saj ku është varrosur pejgamberi alayhis salam, është varrosur pastaj Omeri dhe Abu Bekri, nuk ka hyrë vetëm se duke qenë e mbuluar. Këta kanë qenë të parët tan dhe në udhëzimin e tyre është shpëtimi për ne në këtë botë dhe në botën tjetër, deri në takimin tonë të, të radhës, elus Allahun që t'ju ketë në mbrojtjen dhe për kujdesin e tij. Wassalamu alaikum wa wa barakatuh. Mmm. -hmm.